transmeton Sad ibn Ibrahimi, prej birit të Kab ibn Malikut, sipas të cilit Kab ibn Maliku ka thënë: I dërguari Allahut, sallallahu alaihi wasallam, ka thënë: Besimtari si fidan i mbjell, derisa të forcohet era e lëkund dhe përkul atë. Ndonjëherë rrezon për dhe, e ndonjëherë drejton, por ai nuk thyhet. Sipas transmetimit të përcjell nga Ebu Hurajre, I dërguari Allahut ka urdhëruar: Nëse robi bën ndonjë mëkat, në zemrën e tij formohet një pikë e zezë. Nëse ai të rriqet nga mëkati dhe kërkon falje, pendohet I kthehet Allahut, zemra e tij pastrohet. Nëse përsërit të njëjtin gabim, atëherë pika e zezë rritet derisa në fund e mbulon të gjithë zemrën. Kjo është nxirja e zemrave që përmend Allahu. Nuk është ashtu, por veprat e tyre të këqija ua kanë mbuluar zemrat. Transmetohet nga Abu Huraira se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar: Allahu e ka minjanuar mendje madhsinë e kohës së padijes dhe traditën e krenarisë nëpërmjet etërve. Dallimi vetëm është besimtari I devotshëm dhe mëkatari pa fat. Njerëzit janë mbi të ademit dhe ademi është krijuar nga balta. Cilat nga Abu Huraira, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar: Zoti jon, çdo nat, në 1/3 e fundit të saj, zbret në qiellin e tokës, me mëshirën e tij dhe urdhëron. A ka ndonjë që na lutet që t'ja pranoj lutjen? A nuk ka ndonjë që kërkon diçka prej meje që t'ja plotësoj kërkesën? A ka ndonjë që kërkon falje prej meje që ta fal? Ebu Sa'd el-Hudri ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: Iblisi ka thënë Zotit: Betohem për lartësinë dhe madhështinë tënde, se do të përpiqem t'i devijoj njerëzit deri në çastin e fundit. Dërsa Allahu ju është përgjigjur: Betohem për lartësinë dhe madhështinë time, se dhe unë do t'ja fal sa herë të pendohen. Përcillet nga Abdullah ibn Mesudi, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar: Njeriu t'i afrohen si shejtani ashtu edhe meleku. Shejtani afrohet për ta orientuar nga e keqja dhe për të mohuar të vërtetën, ndërsa meleku i afrohet për ta orientuar nga e mira dhe për të verifikuar të vërtetën. Kush ta ndjej këtë, sugjerimin e melekut,
të di se është nga Allahu dhe le ta falemderoj atë. Dhe ai që ndjen tjetrën, cytjet e shejtanit, le të strehohet tek Allahu nga shejtani mallkuar.